Pas para lajmërimit të djeshëm të kryetarit të komunës së Ferizajt se punimet për rregullimin e hapësirës së varrezave të qytetit në fshatin Balaj nuk do të ndalen. Para ditën e sotme, banorët e këtij fshati për afër 2 orë qëndruan para objektit të komunës së Ferizajt për t'u bërë me dije pushtetarëve se nuk do të heqin dorë nga kërkesa e tyre, që varrezat e qytetit të mos zhvendosen në fshatin e tyre. Me këtë rast, banorët edhe një herë kanë bërë thirrje kryetarit Sfarsha që ta tërheq vendimin që varrezat e qytetit të zhvendosen në Balaj, si dhe kanë kërkuar nga asambleistët që ta shoqizojnë vendimin në fjalë. 92 vjet i bona, qëtë vend e kemi shfryzu vetë edhe baba, babgjyshi, katragjyshi, e tek nena. Dikush e marrë keni kratrun, dikush e që keni lop, dikush e që keni veç. I mi bo i dare me qëtë vend. E sa djenë që u për dojnë më në e prunë vërezat e Ferizajt në qëtë venë. E tash, go mirë shka për thamë, më në e zapu edhe qëtë venë. O bërë kemi tash, se i mi dole dhe me shpije i mi dole aty pori, o bërë e kemi bërë, e mirë. Diku se që e libunarë, diku i vje uj, sje, uj, sjelësi, qaj uj, qaty në vërezave, këtë ka me shku me një qatë bunarinë. Që aty për që të imi dalë për bas. Kryetori së pramë ka thonë nuk i pengon qytetarë. Qaj vend që në të e marë për vërën në vij me shpia, në meqë me shpia. Edhe na që teritori më shotin bollet është i vogël. Qatë vend e kemë të lirë që mu dalë më arë këtu mu sënë. Edhe nuk e dhja me nujnë që ta kupi marin që të vendimet, këto janë të rësishme, janë të mdoja. E do të me analizu, a veç piqojmë që atje dhe do të me analizu venin me këqyrë. Jena dorë për qëtë ven, edhe kena me dorë 10 minutën e fundit. Te sa të jem gjollë, atë ven nuk e lirëm. Nuk e lirëm se nuk kem ku shkojmë. Ja kena me lëshu shpijat krejt, ja kena me bërëj që atë ven. Dy sene jam të na. Na, sot i Balaj, jem një këtë gjotë u protestu, se këto vërrejt dhe jenë të ne punë bashkë ndërë shpijës të me. Aty pare na Baktini, Kullusën, Sminja Dalin, Erksen, Lujësen, që rruga neve në ndërpritet aty pari. Asë mi nuk zënë me më kalu aty pari, se rruga që këndohet me kufu, ma sanë këshu që nëne kisha apelu të kryetari që farca, me qenë se 10 hektar tu kanë qenë dame nuk këdim të kisha, për kuptan. Ashtë kontrata dokumenti, ju mundi me shku me këshyrë. Mirë, po, shka bënën ata e shiten, ata i bënën do ku ta dhjim të ajë linja, por që jenë veqë dhe vetë, shka të bëjmë, ajë të qojnë në pëshotin Balaj tash, aty jenë një 8 hektarë. 8 hektarë aty jenë pëshotit Balaj. Jo më në me orë për venin temë, ne ka zonë venin temë, vërët e këtë Ferizojt e të kredve, na të balisi dhurujna se s'kena ven, pak e na ven, pëso për vjeti nuk e na ven, ajë me ne pru vërët, gjinaho për ton, ku shko në shko në vend vetë mëre, gjamija është, droma gjamije son, lohën gjami, i hypin gjami në të qënë një zetë, në të qënë katar një, në të qënë një, ku dëj në të qënë, e pse mi për të balisht? Nuk është hera por që, kretori, sfarë që banë këso gjona, në niveli i tino është atë që orë që sot që sështë i gacëm të apres një delegacion me bëzidu si njerës. O të ikë balafacimit, në s'kene me orë me vrau kërkan, asë mund, kena kërku mullë si njerë. E kena përgjish policisë që më stafingojnë punën atje, e kena po të arsyshme që tu kemi orë prapë së përfilë. Kjo përshive që farë nivelli, karo dhe kërëtore dhe stofi tina. Në maqini o të e pru punën, me dalë më vro, me dalë me terfurk, me dalë me sakis, me dalë me automat, me tënat burë. Në maqini o të e pru punën. Ndërsa drejtori infrastrukturës Gafuri Lazi ritheksoj se punimet nuk do të ndalen, duke të reguar se pun kryesi është sulmuar dhe kërcnuar nga banorët e fshatit Balaj. Para dy dite në rrugën e veç në i kanë sulmu edhe pun kryesin edhe puntorin e komunës. Një natë kanë pas një delegacion cilë të ju kanë kërcnu dhe me nërë nëse veç kanë ndodhë dhe aja e ndalë kanë sëllëmuje kanë prish bagjeren, mirë po ne kemi thonë që do t'jesh në mbrojtjet policisë dhe është, në këto ditë është në mbrojtjet policisë, është të opunu me policisë dhe është të opunu ba do një problem,
tjetër, normalisht atë gjatë punimeve. Ndërkohë në orët e pasdites, përfaqësuesi i fshatit Balaj Zejnullah Ramadani u takua me kryetarin Muharrem Sfarça. Qëndrimi i tij për këtë çështje pas takimit me Sfarçën ndryshoi pothuajse tërësisht. Ne patëm një takim shumë sinqert me kryetarin. E diskutuam këtë problem, ngritëm në një nivel që është problem pak për shkak të popullatës. Mirë po, kryetari nuk heq dorë sepse i ka pretendon se është i ka të gjitha letra që realisht edhe nësë përdojshmë që si ka, në i përshprem shqetsime tonë, pëse dum po nuk ka të reqe, kretuar nuk ka të të mundësi tjetër, unë atje vazhdojnë, në të shohem të ashtë të tutis ka do të bojnë. Banorët e Balajve i kanë bërë thirrje edhe presidentit Hashim Thaçi dhe ministrisë FSK-s që të reagoj karshi kësaj qështje. Po ashtu ata kanë kërkuar që të dalë në teren edhe inspektorati komunali mjedisit, si dhe inspektorati ministrisë mjedisit dhe planifikimit hapsinor.